Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Vëllezër dhe motra, për hir të Allahut Azza wa Jall. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu na falendrojmë, ndërsa salavatet dhe selamet Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam ja dërgojmë. Sot ma parashuar në pyetje, të cilën pyetje ma ka parashuar edhe më parë. Dhe do të vazhdojnë njerëzit që ta parashojnë të njëjtën pyetje, fatkeqësisht, për shkak se shumë njerëz e kanë këtë problem. Shumë njerëz janë të sprovuar me këtë sprovë. Cila është pyetja dhe cili është ai problem ose cila është ajo sprovë? Çka ndodh me muslimanin nëse gjini bën marrëdhënie me të? Cili është dispozicioni, hukmi kur gjini bën marrëdhënie me një musliman ose muslimane? Pikë së pari, a mund të ndodhe kjo gjë? Po, mund të ndodhe kjo gjë. Bazuar ku? Bazuar në ajetin kuranor Surja Ar-Rahman, ajeti 56, ku Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala e ka marrë dhe këtë mendim, thot Allahu Azza wa Jall, lam yatmithunna qablahum insun wala jan. Prej më para nuk i ka prekur ata as njerëz e as gjin. Çka do të thot? Ashtu siç mundet, ashtu siç ka mundësi që njeriu ta prekë njerin, edhe gjini mund ta prekë njeriu. Në kohën e Aliut radiallahu ta'ala anhu, Aliu radiallahu ta'ala anhu ishte me ushtrinë e tij dhe u ndal me një vet që të pushon. Në vendin ku u ndal që të pushon Aliu radiallahu ta'ala anhu, vreti një fëmijë mosha 5 vjeçar, 6 vjeçar, e vreti se si ai bën të lëvizje jo normale, të pakontrollueshme. Dhe këtë lëvizje, këtë gjeste e nxitën e shtrin Aliu radiallahu ta'ala anhu që të interesohet se kush janë prindit e këtij fëmijë, e këtij evladi. E angazhoi ushtrin ose disa prej ushtrisë Aliu radiallahu ta'ala anhu, disa njerëz që t'i gjejnë prindit e këtij fëmijë. E gjetën nanën, babën jo. Dhe kur e pyeti Aliu radiallahu ta'ala anhu se kush është baba i këtij evladi, kjo motër muslimane u përgjigj kështu, tha: "O Emirul Mu'minin, o udhëheqës i muslimanëve, unë isha me delet me dhënt dhe për moment u mzon gjumi dhe duke fjetur më kaploj një gjë e zezë, ma kaploj trupin një gjë e zezë. Prej ati momenti thot u mbeta shtatzane dhe ja, ky është evladi." Pra, e vërteta është se ndodh, dhe kjo ndodh, dhe jo rastësisht njerëzit na lajmërojnë dhe na parashojnë këtë pyetje se e kanë këtë problem. Ajo që na intereson që është vallë, ti si musliman, si muslimane, nëse ndodh një gjë e tillë me ty, a të shënohet, a të regjistrohet mëkat, a ki gjuna? E vërteta është se ti s'ke gjuna. Dhe kjo është e cilë më shtini që unë ta bëj këtë incizim, që të apërcilin këtë mesazh atyre të cilët janë të sprovuar dhe të sprovuara, e kanë këtë sprovë dhe më thënë e hanë dërgjegja, ta kemë parasysh se ato nuk kanë mëkat. Pastaj, çka duhet bërë? Vallë, a duhet të merr gusël, a nuk duhet të merr gusël? Kemi 3 situatë ose 3 gjendje. Nëse ndëron shef në ëndër se si gjini bën marrëdhënie me të, duhet të merr gusël nëse shef shenjë, nëse shikon shenjë. Cila është shenjë? Pra nëse shef sperm, atëherë duhet të merr gusël. Përndryshe jo. Nëse i paraqitet gjini në mënyrë direkte, në formën të ndonjë njeriu, pra jo në ëndër, direkt, atëherë duhet që të merr gusël, sepse në mënyrë direkte bën marrëdhënie. Dhe situata e tretë ose gjendja e tretë është kur i paraqitet gjini në formën e vet, jo në formën të ndonjë njeriu. Këtu dietarët islam janë ndarë në 2 grupe. Shumica e dietarëve janë të mendimit se duhet të merr gusël edhe nëse nuk është paraqitur në formën e ndonjë njeriu, po është paraqitur në formën e vet si gjin. Duhet të merr gusël për shkak se ka bën marrëdhënie. Grupi tjetër të dietarëve, siç janë Hanefit, ata thonë se jo, nuk duhet të merr gusël nëse gjini bën marrëdhënie në formën e vet e jo në formën e njeriu. Përveç se nëse ka shenjë. Kurse shumica të dietarëve janë të mendimit se nëse gjini është edhe në formën e vet dhe bën marrëdhënie me njeriu, pa marrë parasysh a ka shenjë as ka shenjë, duhet të merr gusël për shkak se bën marrëdhënie. Dhe kjo është e vërteta. Pra,
Ajo e cila na shtini që ne ta bëjmë këtë qizim është se shumë njerëz janë të sprovuar dhe të dinë se çka të bëjnë dhe të dinë se si ta zgjedhin këtë problem. Pikë pari, mos u brengos, mos u mërzit se ti nuk ke përgjegjësi para Allahut Azza wa Jall për këtë gjë, dhe pastaj nëse në ëndër, pra nëse ndron se si ai bën marrëdhënie me ty, atëherë nëse ke shenjë, do të marrësh gusëll. Nuk ke shenjë, nuk merr gusëll. Nëse është në formën e liru të bën marrëdhënie, duhet të marrësh gusëll. Pa marrë parasysh a ka shenjë, s'ka shenjë. Nëse është në formën e vet, bën marrëdhënie, duhet të marrësh gusëll. Gjithashtu, dhe kjo është mendimi i shumicës së dietarëve. Ne lutim Allahun Azza wa Jall që të sprovuarit të sumurit Allahu t'i shëron, këtë keqe Allahu t'u largon, preshërit të gjinjve të shejtanëve Allahu t'i mbron, në rrugën e drejtë Allahu t'i përforcon dhe me Kur'an Allahu t'i shëron. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.